të Europa, me pages, me tra, për çfarë arsye se bën? Çfarë i kushton? Na thonë ose të vjerë dikush i firmës, ose shteti që delat jemi me na kap me rrëstu, pse shko të firma ja? Te oligarku, te Gjenerdyshi, 32 milion euro vodhin ato atje në Luna Zde, se mor kusht, tu vin policia gartën e. Nuk e kina politika, e kina për fmit ton, për tardën ton, për brezat ton. U bon shumë e që dalim të protest. As nuk e ka vërë kush ujtin zjarë, as nuk vjen kërkush. Ku e nërë deputet e Çakut Durësit, ku janë? Du të vjen gjitha në instata kryus bashkizë, du të vjen gjithë tu. Për që arsye, ne së protestojmë vetëm për vete. E kina shumë pjeshtë, po to e kanë marrë në regull dhe po ikim, po e lajmë të yneve, po ta këthemi ven kafshë këtë ven. Ok, ajde, ok. Bravo, bravo.